Drejtori i Inspektoriatit për Bujqësi Cvetan Trifunovski sot deklaroi se në sipërfaqet bujqësore në rajonet e përmbytura është gjetur një sasi e vogël e prodhimeve bujqësore të cilat nuk blihen. Duke u përgjigjur pyetjes së gazetarëve, Trifunovski tekson se ende priten mosrat e marra nga sipërfaqet bujqësore nga rajonet e përmbytura të cilat pritet shumë shpejt të publikohen. Inspektoriati formoi disa ekipe të cilat kaluan në të gjitha vendbanimet e përfshira me përmbytje. Është konstatuar sasi e madhe e prodhimeve bujqësore të cilët kanë mbetur në ato sipërfaqe. Janë marrë disa mosra për analizë dhe ende i presin rezultatet. Megjithatë, në mirëkuptim të banorëve dhe të gjithë atyre blerësve të cilët blejnë në këtë rajon, këto prodhime nuk blihen për shitje e as për konsumim. Potencoj bëhet fjalë për sasi shumë të vogël që nuk mund të ndikojë seriozisht në tregjet e gjelbërta.